Mbrëm në ambientet e librarisë Dugagjini u promovua librin Nën petkun e padrejtësive, i autorës Kimet Arifaj. Kjo aktivitet letrar mblodhi dashamirë të psikologjisë dhe filozofisë, studentë si dhe ekspertë të fushës. Promovimi i librit u shoqërua edhe me një panel diskutimi ku morën pjesë psikologu Fitim Uka, profesori i filozofisë Blerim Latifi dhe vetë autorja Kimet Arifaj. Emocionuar dhe njëkohësisht e lumtur për realizimin e synimeve të saj, autorja Kimet Arifaj ndau me të pranishmit mesazhin dhe frymëzimin pas librit. Për mua është një emocion shumë i veçantë, sidomos bashkëpunimi me Librarinë Dugagjini, zharë kanë disiplinë punës edhe bashkëpunim, i ofrojmë edhe mundësinë e promovimit të autorëve të ri. Po ndjeni zakonisht e lumtur, njëkohësisht e kam një ndjenjë të përzirë, për shkak se nuk e kemi atë mendjen se si ka me shku procesi, si kanë me prita lexuesit, po megjithatë me qenë se po organizojmë, po besoj që kemë përfundu mas miri. Përmes një rrëfimi emocional dhe reflektues, autorja tha se synimi i saj ka qenë të trajtojë tema që prekin realitetin shoqëror dhe botën shpirtërore të individit, duke lënë hapësirë për reflektim dhe identifikim të lexuesi. Faktikisht ka lind prej idesë që të tjerët të cilët mund realisht prej aktivizmit punës që e kanë bërë më herët, duke pas parasysh ja marrë sidomos me grupet të cilat kanë qenë ose individ të cilët kanë qenë të prekur apo nga çrregullimet apo nga ndjenjat e izolimit, më ka lind një ide m'ia kushtu personave të cilët ka herë jo vetëm atyre, po të gjithë të tjerë që ndonjëherë nuk ndihemi të dëgjuar dhe me të kalu përmes forcës brendshme. Kështu që krejt koncepti i librit e trajton reziliencën, periudhën e transformimit të brendshëm të individëve, dhe po besoj që ka me qenë një libër shumë mikpritës sidomos prej lexuesve dhe sidomos prej individëve të cilët her pas here e gjejnë veten në një fazë të cilën nuk e dëshirojnë. Profesori i filozofisë Blerim Latifi në analizën e tij mbi librin solli një qasje të thellë filozofike dhe njerëzore, duke vënë pa shtresat emocionale dhe mesazhin që vepra përcjell. Vetë titulli i librit Nën petkun e padrejtësive e autorës Kimet Arifaj është një titull që shpreh në mënyrë të drejtë për drejtë një tension moral, psikologjik dhe filozofik. Ai nuk na flet thjesht për padrejtësinë, cilën na zakonisht njohim si akt juridik apo social, por për një gjendje ekzistenciale. Jetën në një mbulesë, në një hije, në një rend ku padrejtësia nuk paraqitet vetëm si përjashtim, por si atmosfere përditshme jetësore. Psikologu Fitim Uka theksoi mënyrën se si vepra pasqyron botën e brendshme emocionale dhe ndikimin e heshtur që padrejtësitë lënë tek individi. Flitet për një koncept siç është padrejtësia, e nuk e di sa pajtoheni të gjithë, por ekziston një lloj konceptualizimi që është goxha personal, çka është padrejtësi, si mundet me definu, me operacionalizu diçka e tillë, si mundet me u mat. Është thjesht një përvojë subjektive që secili prej nesh e ndjen, e provon me lëkurën e vet dhe mandej di me transmetu të tjerë dhe tregon dhe secili mandej kur e dëgjon këtë lloj rrëfimi e gjen vetën. Sepse po besoj është tepër e vështirë që në këtë rrëfim artistik e subjektiv të Kimetës mos me gjetë vetën secili prej nesh. Të paktën në një prej paragrafëve të krijuar, për atë sa mund të quhen paragraf. Vetë titulli i librit Nën petkun e padrejtësive ngjall kurreshtje dhe hap shumë pyetje për lexuesin, përgjigjet e të cilave i sjell autorja përmes rrëfimit të saj. Vendosja e përzgjedhja e titullit, zakonisht e kemi shumë të vështirë me izolu individin prej rrjetit apo prej kontekstit social në të cilën ai ndodhet. Edhe mundohemi me arsyetu gjithmonë të e ditë aspektet emocionale të tij, po kur nuk merremi me aspektin të cilat e shkaktojnë atë individ me ndje atë emocion siç e ndjen, edhe aspektin se çysh ai e merr edhe e transformon veten karshi atij aspekti apo konteksti social që unë e kam quajtur këtë rast padrejtësi. Autorja tha se ky libër nuk rrëfen thjesht një histori, por sjell një udhëtim të heshtur përmes padrejtësive, plagëve të padukshme dhe forcës që lind nga brenda individit. Me një qasje të ndjerë dhe reflektuese, vepra zgjon kurreshtjen për një të vërtetë që nuk kërkon përgjigje jashtënesh, por brenda vetes. Librin Nën petkun e padrejtësive të autorës Kimet Arifaj, lexuesit, dashamirët e zhanrit filozofik, studentët e psikologjisë dhe publiku i gjerë mund ta gjejnë në Librarinë Dugagjini.